Jo, ma bide, ke shumë informacion. Unë? Po, besoj, nuk ja kalon do të specialistit. Jo, aty nuk futem unë. Nuk jam se puna jote, a ishë guximtare. Unë marrë informacion të përgjithshëm. I themi mirë mëngjes se gazetari sportiv, Olci Karagjozi, mirë se erdhe. Mirë mëngjes, mirë se erdhe. Është një çështje shumë e debatuar, entuziaste, ndoshta për faktin se në Shqipëri në 25 maj do të ketë mundësi të luhet pra një ndeshje që i përket Conference League-s. Në pikpamjen sportive, apo edhe të debatit që zhvillohet për çështjen e biletave apo çmimeve të tjera, si shihet kjo, Olci? Në fakt është kompeticioni parë Conference League. UEFA ka krijuar këtë kompeticion për t'i dhënë mundësi edhe vendeve të vogla si puna jonë për të organizuar evente të tilla dhe është fantastike. Unë besoj që do të jetë eventi më i madh i organizuar ndonjëherë në vendin tonë, jo vetëm sportiv, ndërkombëtar, është një eveniment që gjithsesi autoritetet shqiptare, qoftë ato sportive, qoftë ato të rendit, besoj ka shqetësuar jo pak, pasi janë ata njerëzit kryesor të cilët do të përballen me valën, po themi të kësaj dalgë të panjohur, pasi finalja është një kompeticion që kërkon një organizim perfekt, do të vinë mira tifoz nga Holanda dhe nga Italia, dikush thot 90, dikush thot 70,000, dikush thot 60,000, po ndoshta edhe më shumë, por ndoshta edhe më pak. Pak rëndësi ka kjo, pasi një finale tillë, një finale, një eveniment evropian kërkon një organizim perfekt, siç e thash, dhe aspekti kryesor për të cilin ndoshta shqiptarët duhet të kujdesen, duhet të jetë ai sigurisë. Dim që tifozët holandezë janë shumë agresiv në transferta të tilla europiane, por edhe ata roman nuk mbeten pas dhe do të jetë një test shumë i rëndësishëm, por gjithashtu nuk duhet ta shikojmë me frikë, do të jetë një fest shumë e madhe për shqiptarët. Duket sikur stadiumet e reja Olc po i japin më në fund frytet e tyre, duket sikur ka qenë një strategjike nga ana e Shqipërisë për të ndërtuar stadiumet dhe për të thithur pikërisht këtë lloj investimi, do t'i quaj unë, se të vinë kaq shumë tifoz për një ditë, për këtë edhe në të ardhurat që vijnë. Po, është vërtet. Këtë e dim nga eksperiencat e shkuara që kemi, pasi kemi pritur kombëtare të mëdha si Anglia, nuk më kujtohen tani kombëtare të tjera si Spanja, etj. Që kanë kryuar entuziazm, kanë kryuar të ardhura, kanë kryuar, kanë reklamuar një imazh shumë të mirë të Shqipërisë në arenën në mediat ndërkombëtare. Investimet e bëra vitet e fundit, për të thënë të vërtetën, në infrastrukturën e futbollit shqiptar janë shumë të rëndësishme, janë ndërtuar 4 stadiume të rëndësishme, ndërmjet të cilëve më i miri dhe më, po themi, ai që i përmbush më shumë, që i përmbush ajo xhevahiri vitrinës së futbollit shqiptar është Arena Kombëtare, ka kushtuar gati 80-90 milion, por ndoshta ja ka vlerëtur me këtë finale që organizojmë. UEFA ka krijuar, siç e thash, këtë kompeticion për të dhënë mundësi edhe këtyre vendeve të vogla me stadiume të vogla, se ka pasur një debat në fakt që pse ju dha Shqipërisë me një stadium 20,000 vendesh, po dhe vitin tjetër kjo finale do të organizohet në Prag, në një stadium me pothuajse me të njëjtin kapacitet. Pra, ju jepet mundësi edhe vendeve që duan shumë futbollin, por nuk kanë mundësi të presin ndoshta një finale Champions apo Europa League, pasi janë kompeticione më prestigjioze, më të mëdha. Dhe besoj që i ka dhënë frytet për të kthyer te pyetja juaj. Puna e bërë qoftë nga federata, qoftë nga qeveria shqiptare, dhe mendoj që puna e madhe e bërë në infrastrukturë duhet të përkthehet në vitet e ardhshme edhe në brumë, në lojën e futbollit, në atë që ne duhet të përfitojmë sportivisht nga. Olci, po ndërkohë për ta vijuar pak vëmendjen edhe tek çështja e tifozërisë, do vinë për të dyja ekipet mbështetësit e tyre dhe deri më tani duket se ajo çfarë është më së shumti është kaosi i shitjes së biletave. Feyenoord pretendon që nuk ka qenë shumë në dieni dhe nuk ka patur mundësi që të marrë po themi numrin e caktuar të biletave për tifozërinë e tij, pasi më së shumti është dhënë akses Romës e tjerë. Ky kaos çfarë i shërben dy ekipeve? Po, duhet të sqarojmë diçka në fakt, fillimisht. Ka qenë shumë e qartë UEFA në ndarjen në mënyrën e ndarjes së biletave. Nga 4000 bileta do i shkonin skuadrave të finales, 8500 të tjera do të shpërndashin për tifozët gripa, pra për shqiptarët që do aplikonin, për italianët, për holandezët, për gjithë tifozërinë e cila nuk ishte identifikuar në sajtin e UEFA si tifozë, dhe rreth 5000 bileta do të shpërndashin për bashkëpunëtorët e UEFA-s. Duhet thënë që pardje UEFA në orën 12 ka hapur një procedurë për shitjen e biletave e këtyre 8500 biletave të zonës gri. Ka pasur një fluks
të papar në njërë të aplikimeve nga shqiptarët, nga tifozët shqiptar, dhe Feyenoordi pretendon që nuk është njoftuar që do të hape ky, po themi, ankant, që se quajmë kështu për shitin e biletave në orën 12, pretendon që është njoftuar për në orën 2, dhe tifozët holandez nuk kanë që në djenit të orarit, dhe kërkon rikthimin e ditë procedurës, por është shumë e vështirë që të rikthesh prapë, sepse duhet, është një procedurë financiare, ndoshta duhet të rimbursosh ata tifozët, të cilët, unë nuk e di teknikisht, po me ato që kam lexuar ditën e djeshme, UEFA e ka pothuajse të pamundur, rreth 90% të biletave janë shitur tek shqiptarët, por kjo është logjike, sepse në një finale që organizohet në një vend, ndoshta dhe ata vendi organizator ka të drejtën për të qenë i pranishëm, pasi është një është në fund të fundit është ai që organizon, është ai që sakrifikon në këtë aspektin organizativ dhe është vendi që ka qenë me fat në fund të fundit dhe është normale që një pjesë e madhe tifozave të shkojnë tek një pjesë e madhe biletave të shkojnë tek mbështetësit shqiptar. Ndërkohë, një tjetër ngjarje e madhe futbollistike do të jetë edhe finalja e Champions League në datën 28 maj që do të transmetohet ekskluzivisht nga Radio Televizioni Shqiptar apo jo. Po, 28 maj mbyll po themi një sezon shumë të gjatë futbollistik në të gjithë Evropën, është finala e Champions League mes Realit Madridit dhe Liverpoolit. Është e treta në historinë e këtyre dy skuadrave. Më mirë se kaq nuk mund të bëjë një finale, për të thënë të vërtetën, të paktën në aspektin e emrave që janë në gar. Liverpooli vjen në një moment shumë të mirë, por edhe Reali ka është skuadra që ka merituar ndoshta më shumë të finale dhe është një kompeticion, unë nuk di çfarë të them, po është ndoshta ja kalon çdo evenimenti artistik, politik, social, kulturor që në Evropë është finale e Champions League është ndeshja më e ndjekur e 4 viteve futbollistike në të gjithë botën, jo vetëm në kontinentin evropian dhe do të zhvillohet këtë vit në Paris për shkak se ju hoqet drejta e organizimit Shën Petersburgut për shkak të luftës së Rusisë në Ukrainë dhe mendoj që do të jetë një spektakël futbollistik për të cilin do ta kujtojmë gjatë. Radio Televizioni Shqiptar transmetues ekskluziv i transmetues i kësaj ndeshje në territorin e Republikës së Shqipërisë do të bëjë një dhuratë të madhe në fakt për gjithë shqiptarët pasi të transmetosh një ndeshje të tillë free me Koso Maramense, të gjithë e dim se sa e vështirë është të sigurosh të drejta e transmetimit të Champions League, është evenimenti që të gjithë e kërkojnë. Është fantastike kjo dhuratë që bën televizionin publik për gjithë shqiptarët. Ne folëm për emocione, spektaklet, këtyre kompeticioneve ndërkombëtare madhështore nga në fushën sportive, por duhet të shohim pak e të japim pak vëmendje edhe futbollit shqiptar, apo jo, pavarësisht se ndoshta nuk rezervojnë njëjtat emocione, por ka diçka që ndodh edhe në futbollin vendas, jemi në javët e fundit, si janë rënditur edhe kush... Jo, dhe mënyra si bre pyetje, do të thënë... U duke qafë, dhe nga interes. Është vërtet. Po mirë, tani ne duhet edhe ta pranojmë, jemi pak realist. Dakor, dhe unë të ndjesi kam, le të themi, po... Futbolli shqiptar po luan në superiora 3 javët e fundit dhe pikpyetja e madhe janë skuadrat që do të shkojnë në Europë, do të luhet këtë shtun, do të luhen 5 ndeshje në të njëjtin orar, janë Kuksi, Partizani dhe Vllaznia që luftojnë në distancë për një biletë evropiane dhe në qoftë se do themi që do kërkojmë emocione nga këto 3 javë, do të gjejmë pikërisht kjo përballje që kanë distancë mes këtyre dy skuadra, tre skuadrave. Partizani është i avantazhuar për të hyrë në Evropë, pasi ka kalendar më të lehtë, ka 3 pikë diferencë nga skuadra e Kuksit, por edhe Vllaznia është një mbetet disi më e favorizuar ndaj Kuksit. Verilindorët kanë ndërtuar një stadium të ri si vjet, por ndoshta them unë, për fatin e tyre të keq nuk do të kenë mundësi ta përorojnë në Evropë, pasi kalendari ja u bën disi të vështirë këtë mision dhe do të jetë komplikuar për ata. Unë i mbarova, pyetjet e mia. Jo, edhe unë i mbarova. Po thua se jam informuar shumë mirë me sportin. Duket se të mpive fare se po më shikoj. Më mpive fare, si dhe mos kur flitet për futbollin shqiptar. Më duket kinez që e gjithë si jam tifozi më i keq i mundshëm i skuadrave shqiptare. Si dhe mos kur flasim fillimisht për Champions League, për Conference League, për hyjet, Real Madridit, Liverpoolit, dhe pas të kështë ndërtuar skaletën. Dhe pas të këtemi këtu duket okej. Olë që ne të falenderojmë shumë për atmosferin sotë në studio, për edhe për gjitha informacionet. Ndërkohë, do të flasim për një temë shumë të rëndësishme, se jemi keq edhe me kohën, Matita, do të flasim për të banesat sociale. Ty nuk të takon si temë se ti jeton tek pjesa e oligarkëve. Folë për vejë. Por ama ka ndryshuar ligji.
Nuk mund të ashesësh një shtëpi të cilën është konsideruar si banesë sociale, të paktën për 15 vjetë. Nuk mund të as ta tjetërsosh certifikatën e pronësisë. E di si është puna veç ta marrë, se as nuk dua ta tjetërsoj, as nuk dua ta shes. Thjesht dua një shtëpi, një banesë sociale, një subvencion, një ndim nga shteti. Por ka një mundësi, nëse do ta shesësh, mund t'ia rikthesh prapë entit të banesave, me të njëjtin çmim. Shumë mirë. Kështu që të pëlqen si varet. Po, më pëlqen. Ndjekim kronikën prapë.